Mirëmëngjesi të nderuar teleshikues të Drita Televizion, do të jemi së bashku në emisionin What Happened Today? Çfarë ka ndodhur sot? Data sot shënon 19 shkurt dhe ne kemi përgatitur disa informacione në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndodhur në këtë datë, ku ju ftoj që t'i ndiqni. Nëntëmbëdhjetë shkurti është dita e 50 e kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 314 ditë. Ngjarje 197. Perandori romak Septimius Severus mundi pushtuesin romak Clodius Albinus në luftën në Ludgunum, që ishte lufta më e përgjakshme mes armatave romake. 1807. Ish zëvendës presidenti amerikan Aaron Burr u arrestua në Alabama për tradhti. 1864. Knights of Pythias u themelua në Washington DC nga Justin H. Rothbaum. 1878. Fotografia u patentua nga Thomas Edison. 1931. Albanologu i shquar Milan Sufaj u bë viktimë e atentatit kriminal serb, duke hyrë në banesën e tij në Zagreb të Kroacisë. Atë e privoi nga jeta dora vrasëtare e kriminalit serb Branko Zvergel, i cili i takonte organizatës terroriste Mlada Jugoslavia, Jugoslavia e re. 1985. Aeroplani Iberia Airlines Boeing 727 u rrëzua nga Mont Ois në Spanjë. 2008. Australia dhe Senegali e njohën Kosovën si shtet të pavarur. 2020. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale e Shqipërisë raporton të kishte 75.192 të infektuar nga COVID-19 në glob. Shqipëria teston 6 të dyshuar, të cilët rezultojnë negativ. Lindje 1473. Lindi Nikolus Kopernikus, astronom polak. 1924. Lindi Lee Marvin, aktor amerikan, fitues i Academy Awards. 1940. Lindi Sapar Murat Niyazov, politikan nga Turkmenistani. 1948. Lindi Vasilaj Vangjeli, aktor shqiptar i komedisë dhe dramës. 1952. Lindi Danilo Turk, politikan sloven. 1953. Lindi Cristina Fernandez de Kirchner, politikane argentinase. 1967. Lindi Benicio del Toro, aktor portorikan. Vdekje 1951. Vdiq André Gide, shkrimtar francez, nobelist. 2016. Vdiq Umberto Eco, shkrimtar italian. Festa dhe përvjetore. Turkmenistani, dita e flamurit. Ndërkohë kemi veçuar për ju biografinë e Nikola Kopernikut, i cili ka qenë matematikan, fizikant, astronom, jurist, qeveritar dhe ushtar. Ju ftoj që ta ndiqni. Nikola Koperniku lindi më 19 shkurt 1473 në Thorn dhe vdiq në 24 maj 1543 në Freiburg. U bë njëri nga astronomët më të shquar europian me teorinë e tij të lëvizjes së planetëve nëpër orbita rreth diellit. Me zbulimet e tij ai krijoi një botkuptim të ri pasmesjetar. Përveç kësaj, ai ishte doktor, astrolog, astronom, jurist, fizikant, diplomat, ekonomist, matematikan, mjek, qeveritar dhe ushtar. Kombësia e Kopernikut që nga shekulli 19 u bë shkak për shumë kundërshtime të ashpra. Një gjë, por është e qartë se ai ishte ose polak ose gjerman. Kjo gjë pasqyrohet në emrin e tij. Në gjermanisht ai quhet përgjithsisht Nikolus Kopernikus, për shkak të versionit të latinizuar Kopernikus nga mbiemri Kopernik. Në polonisht ai quhet Mikolaj Kopernik. Koperniku ishte biri i një gruaje gjermane. Kombësia e të atit është e paqartë. Qyteti i tij i lindjes Thorn
pak kohë pas lindjes së tij kaloi në sundimin e mbretit polak, kështu që ai formalisht njihet si polak. Koperniku lindi më 19 shkurt 1473 në qytetin Thorn, tani Turun, Poloni. Babai i tij ishte një tregtar nga Krakovi dhe nëna e tij ishte vajza e një tregtari të pasur Torun. Nikola është më i vogli nga 4 fëmijët. Në Krakov dhe shumë universitete ai studioi matematikën, astronominë, teologjin, drejtësinë dhe mjekësinë, që nga viti 1512 derisa vdiq. Më 1543 jetoi në Fremburg, një qytet i vogël në Prusinë Lindore, ku emërua kanonik në katedrale. Koperniku në fakt është specialist i të drejtës kanonore, disiplinë në të cilën arriti gradën doktor. Puna si kanonik në katedrale i plotësonte nevojat ekonomike, kështu që mund të kushtohej hulumtimeve shkencore të trupave qiellor. Astronomia ishte disiplina e preferuar e tij. Pozicioni gjeografik i Freiburgut, që ndodhe në Bregdet, e favorizonte punën argëtuese të tij. Koperniku e vendosi observatorin dhe vetbanimin në një nga kullat mbrojtëse të Bregut. Instrumentet e tij ishin shumë të thjeshtë. Koperniku ishte më shumë teoricien se vrojtues. Ndimesa e tij në astronomi, që është një ndimes mjaft e madhe, qëndron në një teori në kundërshtim me idetë e pranuara deri atëherë. Nuk është kupa qiellore që bën një rrotullim të përditshëm përreth tokës, por është toka që rrotullohet rreth boshtit të saj, imagjinar, dhe përshkon në të njëjtën kohë një rrotullim rreth diellit. Koperniku arriti në këtë përfundim pasi studioi astronomët grek e arab, por edhe nga vrojtimet vetjake. Toka nuk është qendra e universit, por një nga planetet që rrotullohet rreth diellit. Kjo frazë thjesht është parimi themelor i pikpamjes kopernikiane për një nga miliona trupat e tjerë qiellor. Koperniku në përfundimet e tij arriti pas shumë fakteve shkencore. Sigmund Freud në një nga veprat e tij thotë se gjatë rrjedhës së kohërave, shkenca i ka dhënë 2 goditje krusmuese mendimit naiv që njeriu kishte për vlerat e tij. Herën e parë kur Koperniku nuk e pranoi tokës si qendrën e universit, dhe e dyta kur Darwini provoi t'i heqë njeriu pozicionin e privilegjuar që besonte se zinte përballë botës së kafshëve. Përpara Kopernikut mundoi se dielli dhe yjet ishin krijuar në funksion të tokës dhe toka në funksion të njeriut. Kur ai shpalli se universi nuk rrotullohej rreth planetit ton, vedia njerëzore pësoi një tronditje shëngulluese. Koperniku pati një ndikim aq revolucionar në botkuptimin që njerëzit kishin për botën, sa vetëm bashkosi i tij, Kristofor Kolombi, mund të mendohej se kishte arritur një lavdi të tillë. Tani do të flasim rreth vrasjes së Milan Shuflajt, i cili ka qenë një albanolog kroat. Ju ftoj që ta ndiqni. Vrasja e Milan Shuflaj. Lindi në Lepovglav 9 nëntor 1879, Zagreb. Vdiq më 19 shkurt 1931. Ka qenë politikan, historian dhe nacionalist kroat, qendër themeluesit e albanologjisë, si dhe autorit të parit roman fantashkencor të letërsisë kroate, ashtu edhe vepra tjetër letrare që shkroi. Konstantin Balça është ndër romanet e para historike me tematikë shqiptare. Si nacionalist kroat u përndoq nga mbretëria jugoslave dhe vrasja e tij shkaktoi jehon ndërkombëtare. U lind në vitin 1879 në gjirin e një familje të fisnikërisë së ulët në Lepoglav, të mbretërisë së Kroacisë Slavonisë, i biri i Agustin Suflaju, mësues, dhe Francisca Welle. Shkollën fillore kreu në vendlindje, ndërsa gjimnazin klasik në Zagreb, ku laureohet si nxënësi më i mirë i gjeneratës së tij. Studion shkencat shoqërore në Universitetin e Zagrebit. Doktoron në vitin 1901. Menjëherë pas doktoratës, Shuflaj i futet punës për sistematizimin, mbledhjen dhe përshkrimin e dokumenteve mesjetare nga arkivet e qyteteve bregdetare të Dalmacisë për Codex Diplomaticus. Në vitin 1902, Shuflaj mbron me sukses provimin për profesor në shkencat ndihmëse të historisë në Universitetin e Zagrebit. Në vitet 1902-1903 specializohet në Vjenë në fushat e paleografisë, latine, diplomacisë,
kronologjisë dhe notariatit. Në këtë vit regjistron te Jiriçeku studimet e albanologjisë në Kolegjin e Vjenës, të cilat nuk ka arritur t'i përfundoj. Në vitet 1904 deri në 1908, Dr. Shuflaj punon si asistent në Bibliotekën Kombëtare Shnezenski të Budapestit. Këtu thellon njohurit në fushën e ballkanologjisë dhe sidomos albanologjisë, vendos kontakte të shumta me intelektualë dhe shkencëtar me famë botërore. Kontakte këto që do t'i shfrytëzoj më vonë gjatë gjithë punës së tij shkencore. Në Budapest, Shuflaj botoi në revista dhe gazeta të ndryshme një numër të madh punime shkencore me vlera të jashtëzakonshme. Në revistën Zazdok boton 2 punime për mesjetën kroate, ku me argumenta shkencore tregon se dokumentat e rabit të shekullit të 11 dhe 12 për mbretin kroat Zvonimir ishin falsifikat. Kjo gjë më vonë do t'i kushtoj shumë, sepse do të shpallet tradhtar i popullit kroat dhe studentët e tij do t'ia bokujtojnë leksionet. Në vitin 1908 emërohet profesor i rregullt për shkencat ndihmëse të historisë në Universitetin e Zagrebit, së bashku me Talocin dhe Jiriçekun. Në vitin 1913 dhe 1918 boton në 2 mbëllime kryeveprën. Në vitin 1918 me kërkesën e tij pensionohet e pastaj boton pjesën e 3 të historisë së Shqipërisë, të cilën kishte planifikuar ta shkruante në 8 vëllime. Në dhjetor të vitit 1920 burgoset, dënohet me 3 vjet e gjysmë burg, të cilat i bën në Mitrovicën e Sremit. Në vitin 1925 boton studimin Sërbi i Albanasi. Në vitin 1928 botoi librin me ese. Po këtë vit emërohet profesor i rregullt në Universitetin e Budapestit. Për shkak se nuk kishte pasaport, detyrohet të refuzoj këtë emërim. Në vitin 1929, Akademia Vjeneze e Shkencave i propozon Dr. Shuflaj që të vazhdonte vjeljen e lëndës arkivore për vazhdimin e botimit të akta et diplomata res Albanies Medias. Këtë iniciativë e përkrau edhe qeveria e mbretërisë shqiptare, e cila shpreu gatishmërinë e saj që të hiqte shpenzimet për një ndërmarrje të tillë kaq serioze dhe të vlefshme. Dr. Milan Shuflaj ftohet të vizitojë Shqipërinë. Pas shumë peripecisë rreth pajisjes me pasaport, ai arrin në Shqipëri më 12 janar të vitit 1931. Vritet nga dora e kriminalëve më 18 shkurt të vitit 1931, një ditë pas kthimit nga Shqipëria, duke lënë pas shumë studime të papërfunduara në doshkrim, një pjesë e mirë e të cilave ruhet në Arkivin Shtetëror të Kroacisë në Zagreb. Për vrasjen e Dr. Shuflaj kanë reaguar shumica intelektualëve të kohës, në mesin e të cilëve edhe shkencëtari i njohur Einstein. Tani do të kalojmë në rubrikën e shëndetit. Sot kam përzgjedhur portfolio e vlerave ushqyese të farave të Susamit. Farat e Susamit janë fara të vogla, të pasura me vaj, të cilat rriten në gojzën e bimës Sesamium incudium. Ato janë një burim i mirë i fibrave. Fibrat janë të njohura për mbështetjen e shëndetit të tretjes. Përveç kësaj, dëshmitë në rritje tregojnë se fibrat mund të luajnë një rol në zvoglimin e rrezikut të sëmundjeve të zemrës, kancereve të caktuara, obezitetit dhe diabetit të tipit 2. Mund të ulin kolesterolin dhe trigliceridet. Disa studime tregojnë se ngrënia e rregullt e farave të Susamit mund të ndihmojnë në uljen e kolesterolit të lartë dhe triglicerideve, të cilat janë faktor të rrezikut për sëmundje të zemrës. Por më tepër, farat e Susamit përmbajnë 2 lloje të përbërësve të bimëve, lignan dhe fitosterole, që gjithashtu mund të kenë efekte në uljen e kolesterolit. Burim ushqimor i proteinave bimore. Proteina është thelbësore për shëndetin tuaj, pasi ndihmon në ndërtimin e gjithçkaje nga muskujt e deri në hormone. Veçanërisht fara e Susamit janë të ulta në lizin, një aminoacid esencial më i bollshëm në produktet e kafshëve. Sidoqoftë, veganët dhe vegetarianët mund të kompensojnë duke konsumuar proteina të bimëve të pasura me lizin. Nga ana tjetër, farat e Susamit janë të larta në metionin dhe cistein, 2 aminoacide të rëndësishme. Mund të ndihmojnë në uljen e presionit të gjakut.
Presioni i lartë i gjakut është një faktor i madh rreziku për sëmundjet e zemrës dhe goditjet në zemër. Farat e susamit janë të larta në magnez, gjë që mund të ndihmojë në uljen e presionit të gjakut. Mund të zvogëlojë inflamacionin. Farat e susamit mund të luftojnë inflamacionin. Inflamacioni afagjat dhe niveli i ulët mund të luajnë një rol në gjendjen kronike, duke përfshirë obezitetin dhe kancerin, si dhe sëmundjen e zemrës dhe të veshkave. Burimi i mirë i vitaminave B. Farat e susamit janë një burim i mirë i vitaminave B të caktuara, të cilat janë të shpërndara si në lëvoren, ashtu dhe në farat e susamit. Vitaminat B janë thelbësore për shumë procese trupore, duke përfshirë funksionimin e duhur të qelizave dhe metabolizmin. Mund të ndihmojnë në formimin e qelizave të gjakut. Për të prodhuar qeliza të kuqe gjaku, trupi juaj ka nevojë për disa lëndë ushqyese, përfshirë ato që gjenden në farat e susamit. Mund të ndihmojnë në kontrollin e sheqerit në gjak. Farat e susamit janë të ulta në karbohidrate, ndërsa janë të larta në proteina dhe yndyrna të shëndetshme. Të gjitha këto mund të mbështesin kontrollin e sheqerit në gjak. Përveç kësaj, këto fara përmbajnë ponioresinol, një përbërës që mund të ndihmojë në rregullimin e sheqerit në gjak, duke frenuar veprimin e enzimës digestive maltaz. Janë të pasura me antioksidant. Lignanët në farat e susamit funksionojnë si antioksidant, të cilët ndihmojnë në luftimin e stresit oksidativ. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjedhime vranësira kalimtare dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 14 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 9 metër për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 7 deri 14 gradë Celsius, Kukës 2 deri 9 gradë Celsius, Peshkopi 6 deri 12 gradë Celsius, Tiranë 7 deri 14 gradë Celsius, Durrës 9 deri 13 gradë Celsius, Kavaj 9 deri 14 gradë Celsius, Elbasan 6 deri 14 gradë Celsius, Berat 6 deri 14 gradë Celsius, Korç 1 deri 10 gradë Celsius, Florë 9 deri 14 gradë Celsius, Gjirokastër 4 deri 12 gradë Celsius, Sarand 6 deri 12 gradë Celsius. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjedhime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 13 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic 2 deri 11 gradë Celsius, Podujev 0 deri 11 gradë Celsius, Skënderaj 3 deri 11 gradë Celsius, Pej 2 deri 12 gradë Celsius, Prishtinë 2 deri 11 gradë Celsius, Gjakov 5 deri 12 gradë Celsius, Malishev 3 deri 12 gradë Celsius, Gjilan 1 deri 12 gradë Celsius, Ferizaj 1 deri 13 gradë Celsius, Kaçanik 2 deri 13 gradë Celsius, Prizren 5 deri 13 gradë Celsius.
Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë ftohet na ndiqni në rrjetet tona sociale, Instagram, Facebook, TikTok dhe Twitter. Ndërkohë, nëse dëshironi që ta ndiqni live, mjafton të klikoni në web drita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision, ndërkohë ftohet të ndiqni programacionin në vijim të Drita Televizion.